Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam me gazetarët Nebil Çika, Basir Çollaku dhe Naim Hoti. Së bashku do diskutojmë për politikën dhe dekriminalizimin e saj. Mirë se jeni në emisionin Këndvështrim. Mirë se jeni. Faleminderit për ftesën. Është rritur vëmendja e ndërkombëtarëve në lidhur me dekriminalizimin e parlamentit e politikës. Domethënë nuk është thjesht një marrëveshje mes Partisë Demokratike dhe asaj që është në pushtet sot. Si e shihni ju këtë rritje të vëmendjes? Është një marrëveshje shumë serioze, thoshte, dhe nga marrëveshjet më të efektshme dhe më domosdoshme të politikës shqiptare. Që një aksion i fortë i Partisë Demokratike me një lloj sakrifice politike bojkotoi parlamentin, u desh ndërhyrja e Bashkimit Evropian dhe është një marrëveshje edhe për shkak të garantit që ka dhënë Bashkimi Evropian që mendoj që mund të jetë serioze. Thashë domosdoshme se problemi më i madh i politikës shqiptare, jo në këto 20 vjet, por që nga 45 a këtë është kriminalizimi. Domethënë ka ardhur trashëgimi që kur nuk u bë asnjë përpjekje serioze për kriminalizim. Ky parlament në mënyrë veçantë e rriti atë dozën dhe edhe njerëz jo të kamufluar, por njerëz të drejtë për drejtë të implikuar me krimin, arritën të bëhen pjesë e parlamentit, po edhe e qeverisë dhe e strukturave të tjera të shtetit shqiptar, e drejtësisë. Detyrimisht, thashë ishte një aksion që vëmendjen shmërit e Partisë Demokratike që çoi vëmendjen e botës. Erdhi në planin politik, sot ishte edhe varesh edhe në planin po themi juridik. Një përfaqësues i Komisionit të Venecës ishte sot dhe kërkojnë gjë. Këmbgur jo, ishte për të garantuar një lloj marrëveshje. Domethënë Venecia pyetet gjithmonë është konsulent i njohur ndërkombëtar dhe për Shqipëri është shumë i rëndësishëm. Do doja që marrëveshja si shumë shqiptar ta aplikojë tani, po për shkak të akteve ligjore dhe kushtetuese, besoj që zotëria Imerese kishte drejt kur tha që nuk mund të ketë fuqi prapë, ose këta njerëz që janë zgjedhur, duhet ta mbrojnë mandatin dhe ligjet që do të bëhen ose hapat e mëtejshme duhet të bëhen për të ardhmen politike. Po nuk është ndonjë e ardhme shumë e largët, po themi, se kur thebi dekramizim, unë kam parasysh vetëm parlamentin, kam parasysh gjithë politikën shqiptare, gjithë strukturën e shtetit shqiptar, ndoshta edhe pjesë të medias apo të shoqërisë civile, nuk e di sa do shtrihet. Por nëse e fillon te politika, do vej gradualisht edhe kjo. Ne jemi aktualisht përballë një akti të madh zgjedhor, siç është zgjedhja e pushtetit vendor. Domethënë, për 5 muaj, 4 muaj, 5 muaj ne futemi në një proces shumë të rëndësishëm, për shkak të natyrës së veçantë të këtyre zgjedhjeve, të forcës madhe që merr pushteti lokal, të ndarjes të hartës territoriale të territorit, njerëzit që do të zgjidhen kryet pushtetit veral do të kenë ndoshta më shumë se gjysmën e pushtetit të Shqipërisë. Domethënë, kanë shumë territor që e kullojnë dhe do të marrin shumë kompetenca, se kështu është parashikuar në ligje dhe në orientimin e desalinizimit të pushtetit. Është rasti që politika shqiptare, në mënyrë të veçantë, Partia Demokratike e cila është iniciatorja, të demonstrojë që e ka seriozisht çështjen e dekriminalizimit të pushtetit. Por kjo do një sër masash dhe ligjesh për të shkuar deri atje. 6 muaj unë mendoj janë të mjaftueshme si kohë, por ka probleme të mëdha kushtetuese dhe kjo krijon një problem. Ku e krijon problemin? Problemin krijon se duhet të bësh disa nuk mund të ngjelet në po themi në si një akt moral, si dhe moral që po deshe e bën dekriminalizim, po deshe se bën. Ky duhet garantuar me akte ligjore. Njerëzit që kanë pasur apo kanë apo vazhdojnë të kenë bashkëpunim nga mundësia me krimin ose me aktivitet kriminale, duhet të ndalohen për të qenë në pushtet, në politikë dhe në shtëpi. Fakt, kryesuesi i Komisionit Venecës ka deklaruar që ky ligj nuk mund të ketë efekte. Thashë nuk mund të bëj ose, por ne jemi në një akt. Prandaj po them, jemi në zgjedhje, jo nuk janë të ardhshme, janë të tanishme, se ne jemi futur në proces zgjedhje lokale. Është momenti që të dyja partitë mëdha politike, gjithë politika shqiptare, të jetë shumë serioze nëse e ka seriozisht të marrëveshje, por në mënyrë të veçantë Partia Demokratike, e cila është iniciatorja, opozita, e kësaj, duhet të këmbgulë që në këto zgjedhje të paktën mos ketë kandidatura të inkriminuara. Për vetë e saj, po dhe për kundërshtarët politikë, flasim se nuk mund të bëhet e njashme. Dhe mendoj që ndërhyrja e Venecias, po edhe zhvillimet e brendshme, domethënë organizimet e këtyre konferencave, janë në kohën e dur, thash. Ka një problem ligjor për shkak të se kam idenë që duhet të ndërhyjnë në kohë zgjedhore, duhet të ndërhyjnë në kërkon në formatin jo vetëm të formatit zgjedhje, por edhe për të ndaluar këto duhet të caktohen në kohë ligjor kush ka të drejtë të kandidojë dhe kush ka të drejtë të mos kandidojë. Se më thot ai që un kam qenë, po themi, shikoj çan dot.
jam marrë me një vepër fiskale 5 vjet parë, për 5 vjet ti të zbardhet ajo. Pas 5 vjetësh ti kur merr nga ministria e po themi e drejtësisë, merr atë të jepet e bardh, se shuhet apo nuk shuhet. Por ai mund të ketë qenë pjesëtar i krimit organizuar apo themi një tjetër para 10 vjetësh, çu është aty. Dhe nuk ka vet dënim se është tregu, por mund të ketë lidhje. Po edhe sikur të mos ketë lidhje, një njerëz që ka qenë inkriminuar nuk mund të vinë në pushtet, nuk mund të vinë të drejtohet. Ky është problemi. Prandaj kjo duhet të përcaktuar në kod ligjor. Në kod besoj që ta duhet ndërhin, besoj që do flasim më vonë, duhet ndërhin edhe për shkak të edhe për shkak të ndryshimit të strukturës së zgjedhjeve lokale, por 61 bashkitë. Bashkitë ndryshon komplet kodi. Por është momenti që këta, me që do të ndërhyjnë, duhet të ndërhyjnë në mënyrë definitive për të bllokuar rreth par kriminalizimin e pushtetit. Është shans i artë, mendoj. Është në momentin e duhur. O dhe Çolaku? Krimi dhe politika janë lidhur herët bashkë, por nuk mund të bashkëtojnë në kontratën që politika duhet të ketë me elektoratin, me nxjesin, me qytetarët. Dekriminalizimi është, të thoja, duhet të jetë slogani i demokratëve, të cilët e ndërkombëtarizuan më drejt çështjen. Dhe duhet ta mbajnë fort e ta bëjnë edhe thosh promën e tyre elektorale, por me një shkallë të lartë serioziteti i cilat duhet të reflektojë konkretisht. Këtu kam fjalën jo vetëm që demokratët të mos kenë kandidatura që janë të lidhur me botën e krimit, por as të mos mbështesin kandidatura të tilla, qoftë të elatëve të tyre, qoftë të subjekt tyre pretendues të mundshëm, se sigurisht nga kundërshtarët jo se jo. Por në zgjedhjet pritshme arshme si thosh të qershorit, kjo është helpsore. Ndërkombëtarët tashmë e kanë bërë kush dhe palët politike kanë rënë dakord dhe kanë shkruar një marrëveshje që kjo duhet të ndodhë dhe mos. Por të thuaj që nuk duhet të mbetemi, se kur themi në botën e krimit, nuk duhet të lëmë më njanë edhe organizatat kriminale të krimit, të trafiqeve, të organizatat ndërkombëtarët të krimit, një synim caktuar kanë të prodhojnë para dhe me këto para të prodhojnë pushtet. Por njëkohësisht, krahas kësaj, është edhe korrupsioni. Është, si thush, është krimi më i sofistikuar i cili buron nga zyrat e pushtetit, nga zyrat e administratës, të qeverisjes, të drejtësisë, nga këto institucione ligjore, provohet pikërisht ky korrupsion. Dhe ne kemi më nërej që në këto 24 vite, 25 vite, akuzat kanë qenë të shumta e të pafundme pothuajse për të njëjtët pothuajse për një grup të njëjtë aktorësh politik. Ju të kriminalizuar, ju hajdut, ju të grabitës, vjedhës, korruptuar, dhe dashur pa dashur, ne jemi në këtë rreth ku ende jemi në emra, po them, në 2-300 emra në Shqipëri, të cilët herë janë me njërën parti, herë me një parti tjetër, herë në një bashki, herë në një komun, herë në një institucion drejtësie, kanë qarkulluar, pra kanë rënë unazës me një autobus pushteti, dhe asnjëherë nuk kanë dalë nga të qenit faktor pushteti. Jo vetëm krimi i mirëfillt i trogave apo i armëve apo i krimeve të rënda, por edhe korrupsioni, pra që është thosh një alat i drejtpërdrejt i këtij lloji krimi, por që lidhet me pushtetin, duhet të skanuar në një mënyrë të tillë që mos ketë asnjë lloj tin filtra që të mos lejojnë asnjë lloj elementi të këtyre grupeve, të këtyre organizatave, që të jetë nesër një qeveritar vendor, një parlamentar, një drejtues institucionit të drejtësisë. Pra, se në këtë mënyrë çfarë kemi bërë? Ju kemi thënë këto njerëz që janë të botës krimit dhe për fatin jo të mirë të shqiptarëve në këto vite ka pasur shumë nga këto lagje krimi, ju kemi thënë që këta janë pushtetarë të vërtetë. Se duke qenë që janë njerëz me shumë para, edhe të dhunshëm, edhe mbështetës elektorale herë mas herë të elementëve të caktuar, deputet apo bashkiak apo në raste të subjekteve të ndryshme, atëherë çfarë bën? Të kanë fituar automatikisht të drejtën edhe për të deleguar, edhe për të këtë lloj pushteti kriminal, kanë prodhuar edhe njerëz të tjerë që i kanë nëpër institucione të ndryshme. Nëse masenës do themi që janë pikërisht këto njerëz që emrojnë në institucionet të ndryshme, njerëzit e përzgjedhur prej tyre. Dhe politika bëhet thjesht një certifikuese e pretendimeve dhe e kërkesave të tyre, duke hequr asaj mundësinë që të pastrojë këtë krim të rënd dhe të investojë dhe të punojë për qytetarët shqiptar, vullneti të cilëve është ai që prodhon pushtetet. Në këtë mënyrë, kjo kontratë është më shumë kriminale se sa e pastër. Prandaj dhe me drejtë Partia Demokratike e ndërkombëtarizoi edhe bojkotoi parlamentin duke vërë si thosh një lloj pragu të pakalueshëm.
kjo është kushti kryesor edhe ba, sigurisht ishte një ndër kushtet thelbësore të bojkotit të demokratëve tek kriminalizimi I bashkangjitur pastaj edhe me respektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe të hapësirave tjera ligjore të procedurave të ligjshkeljeve të përsëritura të maçrancës, pra raporti me ligjin. Kjo është thelbi e saj që çdo lloj zyrtari, çdo lloj konsumatori I aseteve publike duhet të ketë në vëmendje dhe duhet ta marrë mirë parasysh. Nëse shkel mbi ligj, nëse bësh aleat me krimin, nëse bësh ortak dhe bashkëpunëtor, atë atëherë vendi nuk është në asnjë zyrë administrate apo institucioni, por është për të hekurave. Jo më larg se para 2-3 muaj ne kemi pas sërish një nga çështja më dha trafiku ndërkombëtar të kokainës. Mbytëm në historitë e suksesit mediatikisht duke thënë që bëm namin Lazarat, bëm mirë që operacioni I policisë ishte me produkt ligjor në Lazarat. Megjithëse unë prapë jam skeptik sepse janë arrestuar sa njerëz nga fshati atje, por nuk na kanë thënë se kush I kishte parcelat. Në perceptimin tim profesional si gazetar, do thonë që parcelat I kanë nga llarët e pushtetit politikës, nuk I kanë banorët e Lazaratit. Më tepër ata kanë qenë punëtorë se sa pronar parcelash. Dhe gjatë kësaj kohe, me gjithë suksesin që lajmëroi qeveria që bëm një operacion të madh kapër në laborator të antidrogës, jo më larg se sot ne kishim një deklaratë që vinte nga zyrtarët e drejtësisë gjermane të Hanoverit, të cilët theksonin se ky hetim ka nisur që në mars të vitit 2014. I thonë për gati 2 muaj mbushet një vit. Pra ka një vit që gjermanët në bashkëpunim pra hetuesit e Hanoverit me prokurorinë e përgjithshme shqiptare, se prokuroria ka qenë si thosh aktorja kryesore në hetim, edhe për shkak të procedurës, por do thoya edhe besueshmërisë. Pra kishte një vit, nuk është lajmëruar policia. Kishte policia është lajmëruar 24 orë para operacionit. Në moment vetëm ka bërë kapë. Ka marrë telefonat në çan, kanë shkuar atje në operacion dhe kanë ekzekutuar veprimet sipas porosisë dhe urdhrit të prokurorëve që kanë drejtuar hetimin, por edhe operacionin në një farë mënyre. Atëherë, pra ka një vit që ne kemi një nga laboratorët më të sofistikuar të propunimit të kokainës. Vin kolombianët këtu dhe gallahen në shërbim si taksist. Me apo tu është licenca politike që u mundson këtyre tjenë pushtetarët e trafiqeve dhe të parasu palishme, me të cilët, si që edhe dyshimet kanë qenë për zhjetë parlamentare, janë blerë mandate, janë përduar mandate dhe është përduar pushtet I cili kërkon pjesën e vetë. Mos të gjendemi në situatat e ngjashme, nëse ky laborator, apo laborator në tjerë që mund të ketë në qytetet të tjera, do të jenë sigurisht të lavatriqe parash që do të prodhojnë në asete financiare për të blerë zhjetët vendore, atëherë, ne s'kemi bërë gjë tjetër, vetëm se organizatave kriminale u kemi caktuar administratorët e pushtetit vendor. Prandaj kjo është një domosdoshmëri e pakrahasueshme me asnjë emergjencë tjetër. Zotë, shiko funksionimi I Komisionit Venecias është si një lloj gjykate kushtetuese mbi shtetet që janë palë në Komisionin e Venecias. Edhe thjesht fakti I përfshirjes Komisionit të Venecias në këtë histori, pra në këtë marrëveshje politike të forcave tona politike për dekriminalizimin e politikës, është një hap pozitiv. Sepse e shtyn procesin një hap më lart për tej vullnetit politik. Sepse deri dje ne kishin bënë thjesht me një vullnet politik të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste që nënshkruan një marrëveshje që e formuluan dhe miratuan në formën e një rezolute në kuvend. Dhe tani kjo marrëveshje merr forcë ligjore ose do të marr forcë ligjore. Bëhet detyruese në fakt. Bëhet detyruese. Mu më vjen keq për diçka. Më vjen keq pikërisht për atë fakt që çfarëdo lloj ligji që do të miratohet nesër nuk do të ketë forcë prapavepruese. Sepse kushtetuta jonë, gjykata jonë kushtetuese dhe Komisioni I Venecias që është gjykatë kushtetuese mbi gjykatat kushtetuese. Këtë thot që nuk ka efekt prapavepruës sepse nuk duhet ketë. Ky është parimi ligjor. Kto që kanë hyrë këto le ta konsumojnë në mandat. Kto që dhe për këtë do mvi keq. Kto që kanë hyrë këto do ta konsumojnë deri në fund. Lokale do merret para sy. Por dhe qëllimi ndoshta edhe I deklaratës që u dha sot në Tiranë ishte që ne ta fillojmë mbar. Ta fillojmë mbar me kuptimin që meqë I kemi zgjedhjet lokale. Dhe këtu ka një problem, ka një klauzol ligjore nëse ne do t'i quajmë zgjedhjet lokale të filluara apo jo, sepse procesi ka filluar ligjërisht në momentin që presidenti ka shpall datën e zgjedhjeve.
dhe nëse këto zgjedhje do përfshihen tek prapaveprimi apo jo, po kam përshtypjen që jo, kam përshtypjen që jo. Por gjithsesi, në momentin që do prodhohet një ligj, do prodhohen disa le të themi norma, do prodhohen disa akte që nuk do të jenë më objekti i vullnetit politik të palëve, mirë është. Sa larg do shkojmë ne në me këto norma, pra le të themi çfarë lloj përjashtimi do t'i bëjmë ne krimit nga politika me anë të këtyre normave, kjo mbetet për tu parë. Por ka pozitive është që tashmë po flasim për ligje. Ajo çfarë Partia Demokratike deri dje luftoi politikisht e arriti, tani po merr forcë ligjore, nuk duhet humbas forcën e vet, pra nuk duhet humbas tempin e vet deri datën e zgjedhjeve lokale. Me dashje apo pa dashje, me vullnet apo pa vullnet, qoftë edhe duke vetë Partia Demokratike ndoshta do të bëj mirë që ta ngroh këtë lloj situate me qëllim që të mos ikë vëmendja nga kjo gjë. Kërëndjes, ka dhe një moment të vërtet shumë të rëndësishëm nga jo që ka deklaruar dhe profesionës i Komisionit të Venecës. Vërtet, kjo vepër kushtetuese nuk do të ketë efekt prapa veprues. Por e një fazë shumë delikate. Majoranca ka bërë disa reforma dhe ka në proces disa tjere në cilat është përjashtuar opozita. Ka qenë një kërkes e zyrtare të drejtësisë europiane, le të themi, që vjen nga Venecia. Nuk duhet të ketë një dhunë kërtona është të kësaj natyre, duhet të ketë më shumë marveshe që ligjet jenë më jetë gjata. Por, jemi duke bërë reformën drejtësi. Reforma në drejtësi të prodhohet, ka pas një akuzë direkte të opozitës se janë 19 parlamentarë të majorancës me rekorde kriminale. Çto thotë kjo? 19 njerëz të botës së krimit do të votojnë se kush do të jetë antar gjykatës lart, antar gjykatës kryetuese, inspektorate e kontrollit pasurive dhe në të gjithë të këto pushtet e tjera të cilat burojnë nga parlamenti. Pra, njerëzit e drejtësisë kur të shkojnë në zyrën e tyre do të kenë mbi shpatulla edhe pjesë të mandatave që vijnë nga bota e krimit, siç akuza zyrtare e opozitës ose e Partisë Demokratike, sepse në gjykimin tim vetëm Partia Demokratike është opozitë. Partitë e tjera shfaqen vetëm kur ka zgjedhje dhe janë pra edhe këto 19 me nuk do ketë efekt prapa veprues, por kartonat e tyre do të veprojnë. Do të veprojnë dhe do të prodhojnë. Nuk shikoj kanë problem tani, se po flasim. Po të ishte çështja e kartonash, nuk kishte punë marrëveshje. Kjo është përcaktuar vetëm në marrëveshje. Dhe në marrëveshje po doja duhet të komul që kjo duhet të përjashtoj kartonat, se po jo, jam dakord prapë. Deri tani, ne kemi pas një pushtet të kriminalizuar edhe në jo përveç parlamentit për shkak të kartonave që votonin kamerat. Kemi, më fal ta mbaroj atë. Tani që e bërë me marrëveshje, drafti apo personi që do përcaktohet me marrëveshje, se po s'bëre këtë që kuptim ka marrëveshje. Këtë e bërë marrëveshje të mkaj, do me gjithë procesi... Jo, në të gjithë ato. Procesi i dekriminalizimit të kuvendit dhe të politikës, nisi me marrëveshje, duhet të provojmë me marrëveshje. Nëse e bërë një anshme, dakor se çfarë mund të ndodhi. Logika është që Partia Demokratike duhet të këmbgulë edhe ata garantët ndërkombëtar që kjo gjë të bëhet në marrëveshje. Domethënë, qoftë se çfarë ja ka shumë procese. Nuk përzgjedhja e kandidatëve është tiranë, po është drejtësia në shumë gjëra. Për drejtësia është kryesisht, çdo emër që do vjen në drejtësi, duhet të ketë një. Ajo është dekretet e presidentit edhe kësaj pasaj marrëveshje. A është krijuar një komitet nga majoranca turtësh për të zgjedhur njëri për ta shmangur presidentin? Janë të gjitha ato që marrëveshja të bie. Marrëveshja ka rënë në mënyrë se si sillet, në mënyrë se si po sillet majoranca. Ne po marrim të mirëqenë që marrëveshja vazhdon, se nuk ka dalë opozita, thotë marrëveshja ka rënë. Në momentin që del opozita, thotë marrëveshja nuk është më. Por nëse respektojmë, ka një problem, por unë duhet të komunikoj tek një gjithëse. E para gjë që duhet bëj opozita, flasim. Duhet të japë shumë mundën e vet. Domethënë, nëse ajo që don qoftë edhe një përzgjedhje, është ka komuna më e fundit, më e humbur bashkia që është. Ka fund, ka fund më gjë. Jo vetëm të akuzuar me letra, po dhe të përforur për lidhje me kriminal, deri këtu duhet shkojë opozita. Pra pasërtia e figurës do të jetë emblematike. Ka një problem, duhet që edhe opinioni publik mos të dyshojë, jo vetëm të ketë me letra, se siç thashmë, edhe atë gjë merr thua unë jam. Ai të ruaj javën sa ti shem sot ta themin edhe. Ta themu pas 5 vjetësh ta jap ajo. Problemi është që në opinionin publik në atë zonë që ai kandidon ose në gjithë Shqipërinë, ky njerëz që ajo vot të mos jetë as i përfolur, jo më i përfshir.
Tu po flasim. Nëse, jo nëse, vetëm për krim, por edhe korrupsion, dhe afera korrupsion. Krim është korrupsion. Jo, jo, jo vetëm të krimet e rënda, thash. Krimi, ja, dhe korrupsion është më i rëndë se sa e krimi atje. Dhe, për doja ka këtë, në qofte që dojë në një vënd, kauze sa i bie. Në vëndë që bie kauza, bie marvesh, ja bëdhe. Unë shpresoj, ka dyshime, ka pas edhe akuzra që mund këtë qenë edhe, edhe një, si më them, një artificë për të futë parlament. Por unë besoj që kjo është shumë serioze. Dhe opozita duke të shumë se nuk funksionon vetë. Ka pas rezoluar në parlament, po rrihet, po bëhet, e ka shumë jetike këtë punë. Nga kjo unë mendoj dhe jam shumë optimist për shkak të garantit në Bashkimin Evropian. Ata janë njerëz serioz, plus edhe Venecia. Ky është problemi. Këto që të shpëtosh të kabinetit, çdo që duhet bërë. Po qëse me do që me kartona, 19 janë të inkriminuar drejt për drejt, 20 janë të lidhur në mënyra të tjera me krimin, 25 vinë nga krimi i komunistëve, i politikës atje, atje të shkon, shkon gjysmë në parlament. Ka një problem themsor. Shumë shumë më madh se thotë Basir. Nëse akuza, por duhet bërë me marrëveshje. Jo, nëse akuza e Partisë Demokratike është shoqëruar me argumente dhe fakte të cilat ai nuk i bën publike sepse për arsye të sekretit ndërtimore të çështjeve delikate. Por ja përcjell prokurorisë. Por nëse kjo akuzë qëndron, edhe këto personazhe me janë me rekorde kriminale. 19 është një numër që lëkund majorancën. Po. Pra, edhe nëse grupi tjetër nuk i përfill, atëherë ata janë faktorë në parlament. Prandaj duhet nuk janë të papërfillshëm. Prandaj duhet nuk janë të papërfillshëm. Dhe nëse emrat të tjerë i kalojnë nga majoranca, nëse emrat i kalojnë votimin, nuk kanë pa marrëveshje, atëherë marrëveshja në shkruar më herë. Kur ja bën majorancës, kur ja kërkon më edhe tham kemi disa që po flasim që për vete duhet jetë brilant kur ja kërkon kundërshtarit, se ne presupozojmë që në këtë proces dhe opozita të ketë vëmendje shumë të madhe, të ketë rolin e kompromisit, se ata mund t'ja kalojnë prapë, do me thënë, mund t'i futin njerëz edhe në zgjedhjet lokale, ajo i thot Bashkimit Evropian, i thot opinionit publik, i thot popullit shqiptar, shiko, ne kemi bërë marrëveshje, kjo po fut prapë tjetri. Por nëse se bëri për vete, prandaj po kumbull. Por ka një gjë, ta 18 apo 17 apo 20, ajo mund të neutralizohet vetëm me marrëveshje, që pjesa po themi e pa inkriminuar e majorancës bashkë me opozitën, me pjesën e pajkrove, bëhen shumicë dhe i nxjerrin jashtë loje. Dhe kjo mund të bëhet me marrëveshje. Pa marrëveshje nuk bëhet, se nëse po themi majoranca do të nxjerrë një gjykatë, standard gjykatë lart apo një po themi një nivel shumë të lartë, të sajnë, po themi politikisht militante atje, këtu do të shtoja se dyrimisht do bashkëpunojmë me këtë pjesë në krimit të nxjerrë, se opozita nuk ja jep të. Pra do tolerojnë, do zgjedhin profesionistët, do zgjedhin njerëz të ndershëm. Domethënë, shkon shumë gjerë procesi atje dhe zgjidh shumë probleme. Ajo, nëse e ka qeveria, nëse qeveria e ka seriozisht firmosjen e kësaj marrëveshje atje, ka të gjithë mundësit ta bëjë këtë me opozitën, me bon sensus. Dhe të nxjerrë jashtë loje, problemi i të dyja palëve duhet jetë pjesa e inkriminuar. Jo, duhet jetë, është dhe duhet jetë. Ka një rol të rëndësishëm prokurori përgjithshëm në këtë histori. Ne ish prokurori italian Antimafës Pietro Grasso me një libër të thekson që ka prodhim politik të mafias dhe ka prodhim mafios të politikës. Pikërisht të dy produkte. Në këtë garë dhe bashkëpunim krijojnë një stres e cila është e paluftueshme. Do thoya që prokurori i përgjithshëm është një aktor shumë i rëndësishëm në gjithë të historinë. Pa e mend kur ish prokurori i përgjithshëm Zoti Rakivi u largua nga detyra, e shkarkoi parlamenti, në bisedën e tij, le të themi të fundit me presidentin e Republikës në atë kohë, Zotin Mejdani, Zoti Rakivi i thotë: "I nderuar Zoti President, nëse deputetët të cilët kanë dosje në prokurori dhe unë i kam në proces hetimor, pra nuk po thosh se do filloj të hetoj për arsye se duan të votojnë kundër meje. Pra ishte korrekt në atë çfarë deklaronte. Nëse këto deputet nuk do të votojnë kundër meje, parlamenti nuk arrin të më shkarkojë dot." Por ndodhi e kundërta. Parlamenti arriti të shkarkojë Zotin Rakivi, e mbrojtë Zotin Sollaku dhe kushtetuesi ja rikthen detyrë dhe kishin dy prokurorë, siç është bërë shpesh në vendin tonë me këto shkarkim çemrimit dhe gjërat së natyrës. Prandaj them që roli dhe pesha e prokurorisë së përgjithshme si organi centralizuar në këtë histori, siç dëshmoi edhe me ngjarjen e Zimbrakës, pra përfshirja si tush sa më diskret e saj, sa më korrekte e saj i dha sukses operacionit me gjithë shohën mediatik për të marrë aksione nga majoranca. Pra, nëse prokuroria e përgjithshme është pak më agresive, pa shkelur ligjin, absolutisht. Por është pak më ndryshe se herët e tjera kur është përkulur nga trysnitë dhe presionet politike, atëherë ky dekriminalizim do të bëhet më funksional. Dhe kjo marrëveshje si thosh do t'i jap asaj mundësinë edhe kuraje sigurisht që detyrën e saj ta bëjë edhe mos të
mos të bëhet mefshët para syve të politikës, mos të bëhet varse politikës, por thush bëhet ortake e ligjit. Ky prokurori i përgjithshëm në këtë rast është një aktor shumë i rëndësishëm në këtë marrëveshje politike, i kanë hapur krahun, nëse kanë seriozisht, atëherë i kanë thënë prokurori i përgjithshëm, zotëri i nderuar, kush është nga këta burrat apo gratë janë përfshirë në botën e krimit, janë subjekt për historinë tuaj, le të bëj veprë. Do të ka diçka për te ligjeve që mund bëhen, për te normave apo akteve, për te dënimeve ose për te krimeve të reja që mund të parashikohen në kuadrin tonë ligjor. Ka nevojë për pak vullnet politik. Sepse është ajo që Nebili e përmendi pak. Mas 5 vjetësh rekordet kriminale fshihen, do ti mund të prodhosh një dëshmi i kriminalitetit pastër edhe ligjërisht mund të bësh prapë pjesë e politikës. Problemi është a kanë forcat politike vullnetin politik që këtë njeri që na vjen mas 5 vjetësh me një letër të pastër të mos e pranojnë më në politik. Pra, ne më vërtet situata po vjen e tillë që vendi jonë Shqipëria për hir të marrëveshjes, për hir të ndërhyrjes së institucioneve të Bashkimit Evropian, për hir të ndërhyrjes tani të Komisionit Venecias, do të prodhoj ligje me qëllimin për të pastruar politikën nga krimi. Po ligjet kemi të mira, ne vuajmë nga gjë nuk zbatojmë. Se ligjet i kemi duhet pak edhe vullnet politik. Duhet pak edhe vullnet politik. Në këtë pikën e vullnetit secila parti është më veten, do të kuptohet. Partia Demokratike do të duhet të tregojë vullnetin e vet. Partia Socialiste të vetin, Lëvizja Socialiste për Integrim të vetin, edhe pastaj edhe partitë të tjera të mos i marrin emrat me radhë, duhet ato të tregojnë vullnetin e vet politik që njerëz të inkriminuar që mund të mos jenë kriminal, të dajmë këtë lloj diference, pra janë njerëz që kanë pas lidhje, kanë pas përfshirje, kanë pas, le të themi, përfolje. Për tash kot nuk dalin fjalët, por gjithsesi mund mos ketë fakte. Këto njerëz nuk duhet afrohen më nga politika. Në një mënyrë apo në një tjetër, edhe vetë politika duhet bëjë një lloj katarsisi. Po kjo bëhet më vullnet. Kjo është ajo pjesa e çik më e vështirë. Marrveshja vullnet është, për nëse ka një marrveshje. Zgjidhet me një marrveshje? Jo, është gjetur, është futur, shikoj, është futur kuadrin e marrveshjes. Tani po flasim ne, kre, nuk, po të jetë se zgjidhet me kartona, me fushë, me sportë kartona, nuk kishte fare nevojë tani. Erdhi situata e tillë që do të zgjidhet me marrveshje. Dhe gjithë ky proces fillon me marrveshje, marrveshje. Në momentin që nuk bëhet me marrveshje, bie procesi. S'ka më. Unë thash me qitë rrim të Partia Demokratia e flasë. Në tjetë shumë e kujdesme dhe ka rolin, e ka marrë vetë rolin, pa janë dhe njëri dhe shumë mirë ka bërë, që jo vetëm të konohoj vetën, të vetë ja të vetë blanë, po të konohoj dhe të njëtë mënyrë dhe kundushtarit, si që po bënë. Po janë zjerë shdo ditë, filanin e këtë dënuarit. Po të gjithë e mërimin. Por nëse se bëri vetë dhe ka shansin të bëjmë me zjerë lokale, të jetë model, të jetë model në përfolje, se ne kemi parë, se nuk duhet të historisë zjerë, besoj që do flasim, por me që po e kalojmë. Ne jemi në proces zgjedhor. Ne kemi parë edhe procese të tjera zgjedhore. Unë mendoj që në dy zgjedhjet e fundit, pra në zgjedhjet lokale dhe në zgjedhjet e fundit parlamentare, Partia Demokratike humbi goditjen e saj për shkak të këtij problemi. Të përzgjedhjes së njerëzve, në kuptim, në dy momente, pati dy momente shumë të vështira. Që unë mendoj që është alianca me LSI-n, që i erdhi shumë atje dhe raport të dyja zgjedhjet. Po më pofoj me zgjedhjet lokale. Partia Demokratike humbi zgjedhjet në qytetet e mëdha të Shqipërisë. Fitoi Tiranën, që ky është vështirë, për shkak se një figure shumë të pastër, shumë qendrore. Lul Basha atëherë ishte nga ministrat më të pa përforu, po them më të pa prekur të Partisë Demokratike. Pak në planin personal nuk çesha i thoshte nga gjithë anët dhe duke e vënë përpara Edi Ramës, që kishte gjatë të pushtet me qindra akuza, dosje të çuara në prokuratura të tjera, e bëri përparësinë, e bëri diferencë. Po marr për shembull Elbasanin. Partia Demokratike humbi Elbasanin për shkak të një kompromisi me LSI-n, çoi një njerëz që vetë Partia Demokratike, vetë mediat e Partisë Demokratike, vetë nuk kishte lënë gjë pa thënë për të, se kishte qenë kundërshtari politik, kishte qenë me Partinë Socialiste, me një aktivitet shumë të egër në 97-ën, domethënë kundër ka një problem shumë i madh në Elbasan në gjithë Shqipërinë në 97. Dhe pastaj më bënë të tjera. Dhe brenda ditës ky njerëz që kishte kundërshtari jot politik, shumë i egër, kthehet dhe bëhet përfaqësuesi jot, përfaqësuesi jot bashkë, si ku është. Por ka ndonjë tjetër, ka marrë njerëz që deri kanë marrë armët kundër PD-s, i ka marrë dhe i ka pruri, ka vënë deputet, i ka ministra, i ka bërë. Ky lloj imoraliteti do të quhet politik. Është i përafërt me këtë punën e se çka ke ka. Ti ke ngritur një nuk e lënë gjë pa thënë për njerëz.
nuk ka një lloj koherencë. Po ka thënë kriminale, ka thënë komuniste, ka thënë spionë, ka thënë çfarë ka thënë. Dhe sot ai vjen me të dy tani. Është konflikt interesi me marrëveshjen që kanë shkruar në një farë mënyrë. Vetëm ta. Ky është një problem. Deri këtu duhet shtrye kjo punë në atë. Po të marr pati dy probleme Partia Demokratike në qeverisjen e saj. Dy probleme shumë të mëdha. Të cilat Sali Berisha mund t'i kishte zgjidhur shumë lehtë duke u treguar po themi spartan në kuptimin. Por vendi i vogël dhe këto marrëveshje politike. Gërdecin, që ishte një problem shumë i madh, shumë i rëndësishëm dhe çështjen e Medës, e përgjimit Medës. Si janë? Të dyja pa pasur dorë Partia Demokratike drejt për drejt. Ishin taksa të partive të tjera. Ishin dy aleatë, domethënë kishin. Mori përsipër mbrojti Gërdecin, mund shumë e thjeshtë, i thoshte ministrit gjithë atje, merrën dhe futën në burg, ky e bëri e kaloi si duhesh i botën. Por nga ajo lloji burrorisë që unë kam tim kam mbajtur atje, ka një lloj burrorie vetë se edhe kur i gjat në pushtet të bëhet ajo, ti je patriarku atje. E kaloi u pati një proces gjisor se Gërdesi e pati, nëjse gjithsesi politikisht duhet ishte distancuar në fundë. Zotëri, ti e ke bërë të, vëdhje, ti e ke përgjegjësin, largohu të pak të nga, unë nuk e në koalicion, mund të qonë dhe ndjek e penal. Po themin atë, nuk e bërë. Dhe tjetërën e kishe në momentin e përgjimit me ta prifti. Në rryrja e Berishës, mbrojtja që i bëri, pambarësisht që mund të kështë drejtë, ata montuan kasetën, futën dhe Berishën atje, mbrojtja e fort politike që Berisha i bëri LSI-s dhe Ilir Metës, bëri që ai juridikisht të shpëtonte. Në një farë mënyrë këtu nuk është vetëm, nuk mund ta lëshojmë aksionin totalisht te Berisha. Ka një element. Jo, pritoj të lutem, ta mbaroj jamë. Mund ta shes këtu shumë e shonte. E lëshonte atë dhe ai sot thamë do të kishte fituar zgjedhje. E mori Koston, e ka marrë me përgjegjësi, e ka pranuar të punë, ka dhënë edhe dorë një janë në arsye atë. Problemi dhe ajo që ndodhi pastaj në zgjedhje fund 2013 ishte Kosto e kësaj. Kosto e astyre që bëri, po themi, aleati LSI-a dhe që i mori PD-ja në punë, se ajo shkëput bajt dhe tjetëri, dhe sot qeverisje prapë. PD-ja mori atë goditje për shkak të këtyre, për shkak thashtë të njerëzve që... Edhe problemi më këtu ishin gjarët kulmore që prodhuan kosto për po kishte provuan kosto po kishte edhe të tjera domethënë me qindra njerëz të këtoja nga tjera u futën në të gjithë pushtetin e PD-s po nuk duhet anashkalojmë prerurinë e përgjithshme në këtë mes në këtë histori po nuk jo po flasim edhe Ngërdecin edhe Isin Janari po flasim për politikë kishim një institucion e cila ishte angazhuar edhe politikisht prokuroria e përgjithshme përpara zotit Llall pra zonja Rama në atë kohë prokurori e përgjithshme në një farë mënyrë kishte ca flirte me opozitën asaj kohe që ndikuan në proces. Ka një problem. Dhe të dyja çështet kanë dështuar tek afatet. Prokurori. Çështet çështje procedurash. Që ekspertiza e prokurorisë gjykatës. Ka gjëra diletantësh, ajo gjëra personale. Është shumë të drejtë, shikoj, në momentin që ndodhi, majoranca ose qeveria demokratike atëherë ishte shumë e kujdesshme me veprimet e prokurorit për shkak se vetë prokuroria ishte bërë një anshme, kishte dalë kundër PD-s. Pa ishte bërë palë politike. Është bërë palë politike, mendoj që ishte bërë palë politike kjo dyshonte, por unë nuk them që kisha drejt apo jo tani. Unë po them që këto dy këlloj toleranca e PD-s çoi në humje drastike të nuk kishin gjë njerëzit më atë. Partia Socialiste mbajti ato vota që kishte pas zgjedhje, nuk lëvizi asnjë, lëvizi me një deputet. Kjo ju kthye PD-s në Kosto dhe tha doktati pjesën se unë po ta jap votën ti. Ti po ua jep ti. Po shtatë unë jap vetë dhe ikët. Ai do këta janë burra të mirë, po ua jap. Ka ndërmjetës për cilë votat. Ua jap vetë votën këtyre dhe ti ngele. Kë rreziku që kjo të përsëritet në zgjedhje lokale është ngelet atje. Unë shpresoj shumë që Partia Demokratike, të gjitha partitë, po veçanërisht do të jetë më biologjike në zgjedhjet e saj. Jo, duhet ta ketë marrë mësimin për të. Dhe e para të jetë shumë e kujdesshme nga këto lloj shartesash, martesash, ka qenë kundërshtar, ka ardhur dorë. Mund ta sqaroni të jetë më biologjike si edhe sa. Jo, një të duhet shohë ti. Nëse ti ke ngritur kundër një personi, një kauz, unë për shembull jam i gazetar, unë kam punuar edhe RD-ja. Dhe kemi ngritur në kauza kundër njerëzve që kanë dalë kundër Partisë Demokratike. Kanë ikur qoftë edhe me armë, 97-ën po edhe më vonë tjerë. Pas me fishek më si morë, në basë e morë. Jo, ne gazetarët dhe i kemi bërë atë në opinion, por nuk ku kemi lënë gjithë pa thërë. Në më përgjithsisht, tek pjesa e djathë i kemi diskredituar, se edhe besojnë tek mediat të janë afër partijës tyre, ose linjës tyre atje. Vinë një moment dhe ata i gjenë të kthenë prapë, i kërë në pushtet të Partia Demokratike. A nuk janë më të besushëm kur menë pëstaj. Se njerëzit mbajnë mund atë, cilën të bëjnë? Të bëjnë të që ti e ke sharë, ke thënë, kjo është kriminel, kjo është trastar, kjo është spiu, apo të që kjo është burim në të bëjnë. Njerën version. Andaj duhet të zgjidhi këtë punë. Ky rrezik është një rrezik i madh për Partinë Demokratike, pra në këto zgjedhje ajo ka mundësinë reale, mundësinë ideale që të çojë dhe i ka mundësitë, se i ka burimet e tjera të çojnë në kandidimet për kryetar, po edhe për këshilltar, për të gjitha ato,
njerëz, njerëz të pastër, gjatë të parë, po edhe të aftë të gjitha. Ka atje brenda saj ajo ka nuk duhet bëjë pazare, sidomos me zonat e mëdha siç tash që bëri me Elbasanin, bëri edhe me disa qytete të tjera. Po the, janë ca pika që janë nuk mund të lëshojmë, ajo do jetë vetë në latë. Nëse futi, sidomos ta njerëz që për një arsye për sa thashë, unë për shembull me atë politikanin sot pas kaq vjetësh, rrim maja maja akoma se unë kam sharr në ato që ka thënë Partia Demokratike, pa i ka gritur edhe që Partia Demokratike kështu, dhe ne vetëm i kemi shkruar. Ai mua më mbaj nat se e kam sharr kurse me me budhëqe pa dhe është mirë se Shmjall. Për ministër është bërë është bërë kjo ndodh. Po këtë njëjtë situatë ai ka dhe me elektoratin, siç e ka me mua. Se elektorati është në, nuk nuk i di ato po themi lidhjet e shkurtra që bën politika, interesat fluid dhe gjëra të tjera, po mba mend ato që ka thënë ti publikisht. Prandaj duhet shumë kujdes. Njerëz që ajo i ka përfol veçanërisht vet, mendoj që nuk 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 ka asnjë mundësi që t'i kandidojnë. Ajo dhe mund t'i kandidojë, po do të jetë harakiri, do jetë vetvrasje. Në Çallaku tek më kujtohet një batutë shodrane. Më biologjike ku do? Po, më kujtohet një batutë shodrane te e humoristit të njohur Shkodran Tef Palushë, tek shifte pesërorit të Vigut monumentin e tyre në mes të Shkodrës. Poshtë ishte data e shënuar e vrasjes së tyre, dikur në korrik apo në gusht, di se kujtoj qartë, dhe ata ishin aty në monument, të gjithë me, me kapota, leshi, dhe një veshje dimrore. Dhe Tefa, gjithë humorën, thotë, mirë do kishte qenë, tha, o me heqë datën, o me heqë kapotën, tha, se dyja bashkë, sikur nuk shkojnë këta, tha, se në korrik me këtë kapotë, pak si vapë për mduket. Në këtë kontekst që thotë Nebili, demokratët edhe në pushtet, edhe në pozitë kanë bërë akuza jo të pakta, me, edhe me dokumentacion për katës, edhe me argumenta bindës e ligjore, shumë herë për shumë emrat politikës. Dhe më pas, politikë ishë ndryruar të bëjnë marrëveshje pikërisht me këta të akuzuar që më herët i kishin qatrafilosur me fjalë. Daj, kur them në zgjedhjet biologjike, Partia Demokratike një ishë një parti vërtet shpirtërore, dhe ka potenciale dhe asete njerëzore jo për 61 bashki, por për 161 bashki. Që elementet dhe zgjedhjet e saj të jenë sa më të pastra, sa më cilësore dhe njëkohësisht të ketë një raport të qartë të kontributit me pretendimin. Pra, mos kemi këto mallrat o më gjë që hajtë bëjmë një lidhje të shkurtit, kurrë se i kemi një qok filanit, një nder tjetrit të partive, nësë kemi ku e qojmë, ata tjetë nësë kemi ku, se një kemi parë, e vim konkretisht e kalatët, se këtu duhet tjetë kjo qorba që do të përzjetë bashkë për të ndarë pasajnë për pjatë. Alatë ka qenë probleme, një thonë. Alatë, edhe për tjetë demokratike, gjithë morë në kosë të kanë marë nga alatë. Alatë. Kanë bërë përshesh, ata fatura ka shkuar në darkë tek Selia e Partisë Demokratike e ka paguar në mënyrë të vazhdueshme Partia Demokratike, po kur themi Partia Demokratike, e kanë paguar demokratët. Sepse ata e kanë prodhuar pushtetin e Partisë Demokratike dhe e kanë konsumuar aleatët në një masë të konsiderueshme, paktën 2 deri në 3 herë më tepër se sa kanë merituar dhe kanë prodhuar vetë. Edhe aktualisht në parlament, gjithë aleatët janë prodhime nga vota e Partisë Demokratike, nga vota nga në listat e sigurta të Partisë Demokratike. Nëse kryetar, nëse ata do të kishin qenë jashtë listës së Partisë Demokratike, unë ai mend që asnjëri prej tyre nuk do ishte në parlament. Dhe çka ndodhur? Sa po kanë mbritur në parlament, ja kanë ngarcitur një marrëveshje me kryeministrin, filluan çamët, rrëshkitin një IPR-s, pastaj shej ndoga, çoshin mesazhe një herë në javë kryeministrit për gjëra madhore, gjojë do elektorati, por kishin dëshirë ata. Pra në këtë raport, marrëveshja edhe do të ketë, nuk do mungojnë. Por pastërtia e marrëveshjes, duke çmuar edhe arkivin historikun se si këto parti i kanë ruajtur, i kanë ekzekutuar dhe kanë qenë korrekt në marrëveshje politike me Partinë Demokratike, ku ata më tepër kanë marrë e kanë parë PD-n më tepër si një bankë të sigurt. Kanë hedhur 5 lekë dhe kanë marrë gjithë jetën. 5 lekë politik, jo para financiarisht. Edhe në këtë rast kemi kur them bio, 2 ditë më herët kanë filluar të bulzojnë këto pretendimet e para politike për bashkit. Tashmë bashkit janë një standard tjetër, me hartën e re, me zgjedhjen e re, me ligjin e ri. Dur si dëgjova që kreu i Partisë Republikane zotë Mediu theksonte në një nga rrjetet sociale që pastaj u bë lajm mediatik dhe filloi dhe hapi betejën tek opozita, qytetërisht fillimisht. Kur zoti Duka, deputeti i Partisë Republikane, më herët ministër dhe deputeti i Partisë Socialiste, pra me këto kapërcimet e tij politike nuk e parajgjoi më pak. Theksonte zotë Mediu që do të jetë kandidat për bashkitë Durrësit.
Unë mendoj që këtu ka një diversion politik. Në është ta republikanët kërkojnë ndurësin që të përfëndojnë pak të në banë shëjahu. Kjo është një histori, kjo është një histori, kjo është një histori tjetër. Nëse do të që danë, jo, nëse do kështë pasë një takim të Zotit Pasha, të Zotit Pasha dhe Zotit Mediu, dhe një marveshët për Bashko, të kështë që ne kemi nduar që alatët ta republikanë, atëherë nuk është vërtet. Ari ka një problem, unë nuk mendoj që për dhe shmë dhe dhe shoj Durësin, por shoj Durësin. Durrësi është pas Tiranës, shohë, shohë nga Tirana. Jo, nuk mundet, nuk mundet, nuk ka detyrim ta futë brenda vojës së. Nuk duhet detyrim, do të futet zgjedhje me gjoks, do i futet s'ka rrugë. Nuk duhet PD të lërë bashkinë e dytë, më të rëndësishme të Shqipërisë. Kam idenë që mund të ketë diversion, dhe nuk mund ta bëjmë çështje të diversionit. Diversioni pasur dhe një presion i republikanëve për të marrë një nga presione do bëhen ndër presion politik. Por për një atë të tillë si është Partia Demokratike, secilës i ka marrë përjetësisht mos është mund duket një nxitim në këtë mënyrë presioni. Dhe një versioni pasur, ndoshta si thash për të kaluar te Shijaku me tentativën e parë të Durrësit, por demokratët e Durrësit duhet të kenë një kandidat nga Partia Demokratike, të cilët duhet ta zgjidhë kryesia e Partisë Demokratike, antarësia e Partisë Demokratike, sepse ata duhet pas kaq vitesh, sigurisht, pas kaq vitesh, demokratët e Durrësit do i thonë kryetarit të Partisë Demokratike, kryesisë së Partisë Demokratike, por këtë votojmë ne. Do votojmë demokratë në herën e na sillni një kemi të Partisë Demokratike, që ta bashkërisht ta çojmë kryetarin e Bashkisë Durrësit, sepse e provojnë zgjedhje para lokale, dështojmë me këtë skem. Sepse meriton Durrësi një kryetar demokrat të Partisë Demokratike. Edhe Kosha e meriton, edhe Shkodra e meriton, gjithë meritojnë. Po për shpjegoj për se në Durrësit. Meriton Durrësi për të hequr këtë katrahur që ka mbjell kryetari aktual. Na është bërë bregdeti sikur është malmë. Vetëm ku shohim ujin, mendojmë se është bregdeti, se po të shohësh dërtesat e banesat apo katrahurën mbi zonat arkeologjike, është një tmerr ligjor i papërfillur nga majoranca për arsye dihet politike edhe të tjera, por që duhet një dëshkim jashtëzakonisht dhe nuk e meritojnë Durrësakët këtë. Dhe ky lloj diversioni i republikanëve që kërkojnë më herë Durrësin, mirë që s'kan kërkuar edhe Tiranën. Pa filluar këtë. Pra partia kryesore, sipas meje vetme opozitës, Partia Demokratike nuk mund të thot po për Durrësin, po për Shkodrën, po për Elbasanin, po për doja vetëm të mbledh rezultatet e Alatëve dhe vetë rrin seli. Do të thotë që thua di bie që shkret, a do i dalë shiko. Kjo është diversion, kjo është diversion. Ka një problem. Në tu ka edhe gjë tjetër. Ta mban fal, të lutem ta mbaroj. Jo, gjithashtu se donas domik është. Jo, nuk tiki fare. Sepse edhe kandidati i si thosh i lançuar nga Zoti Mediu, është pikërisht ashtu si thatë ju, është një nga emrat më të mediatizuar nga majorancë e dikurshme Partia Demokratike për një pozicion të dyshim të tij në raport me ligjin dhe me organizatë kriminale. Pra ne pritajmë shkrime të shkruara pa fund akuza publike, pra nuk janë gjërat që i themin ne sot këtu. Prandaj do them që prandaj kjo pastërti dhe ky lloj raporti, reflektimi me vetveten. Tani o kemi të vërteta, çfarë kemi thënë? O kemi gënjur atëherë dhe po kërkojmë falje. Ka një, për të duhet dhe, shiko, unë nuk mendoj... Dhe bia li bia e marveshës për stërë. Përndaj them, nuk besoj që partia, janë disa kushte, nuk besoj. Ajo që thash unë u bënë kushte pushteti, do me thënë, shiko, përdoja i la tisa bashkitë të mëdhaja për shkak për të duhet pushtetin qendror, se ishte marveshja dhe nëse, tani që jenë opozit, ti nuk këtë detyrim. As nuk këtë detyrim. Bile këtë detyrim në pare dhe eklorat dhe përballë shqiptarëve që të paraqitesh me kandidatura për të thënë ja kush jam unë, për të fituar zgjedhjet e mëdha që vijnë pasaj. Domthonë, kjo është shumë e rëndësishme, për shkak të natyrës si thash, që janë gjysma e qeverisë së votit dhe ti do të çosh njerëzit më të zotët dhe më të pasur të tu. Nëse bëre gabim unë thashë atë fillim, nuk besoja se nuk e mora si rast serioz ose për dasa s'ka fol Partia Demokratike, nuk ka një reagim zyrtar, më tepër është diversion. As zyrtar dhe as do për apo social, nuk ka asnjë shkëndijë. Është herë të mos ka zyrtar, më shumë se sa një gjendrim zyrtar. S'ka edhe ndër kohë. Por unë mendoj jo vetëm to, qytetet e vëlla, po asnjë nuk duhet të shojë Partia Demokratike. Mund të shojë në një vend ku kur e shikon që nuk ka mundësi dhe apo... Duhet këtë kandidatë dhe saj në të gjitha bashkë. Duhet se ka detyrim për elektorat dhe saj të vej me njerës të saj më të mirë, jo edhe për fitua zgjedhjet, po edhe për shkak për të treguar sa serioze është. Në më thënë, pas asaj humbje drastike, atje duhet ta bëjë të se zbën për të rigritur, për vete dhe për opinionin publik. Është detyrim, nuk mund të fatë asnjë bashkë të madhë. Dhe nuk e ka bërë me stadion, sa herë ka qenë opozit. Dhe më parë. Ajo ishte një marrëveshje. Tani edhe do ndodhin gjërat që ti të digjesh, si them digjej nga qulli dhe i frynkozit. Duhet të ndodhë ky proces dhe besoj që
leadershipi i PD-s e ka të qartë shumë mirë se çfarë i ka ndodhur kur ka bërë nga këto lojra partia ose kur është detyruar të bëjë, po themi, mos ta kujtojmë nga këto lojra. Sot nuk ka as detyrim, s'ka as pushtet, sumet asgjë. Me njerëz se sa më të mirë futet në gar, i tregon njerëzve kush është shanset i ka. Qeveria po ndihmon me këtë qeverisje saj dhe është domethënë ka pavarësisht ndarjes elektorale provave gazet, shanset për të fituar zgjedhjet, në këto zgjedhje i ka Partia Demokratike. Në të gjitha presimet janë për tërë. Jo vetëm Durrësi. Te deputetët me zero e kanë për mendimin tim do ketë çuditëra të jashtëzakonshme. Durrësi, që thet ti, është një nga problemet që i kanë për shkak të kandidaturave. Ajo që erdhi nga 8-0, asaj ishte atë. Zgjedhjet me zgjedhjeve, ju kthia për shkak të përfaqësimit. Duhet të respektuar elektoratin, duhet të respektuar me njerëzit. Atë që thamë, bëri gabimin në pushtet qendror dhe lokal, tani e ka rasti të rregulloj. Ska kohë për gabim. Zoti Hoti? Doan, sepse dikur para viteve 90 ka qenë një shprehje që thoi që nuk duhet të gjejmë njeriu punën, po punës duhet të gjejmë njeriu. Don, dhe mund vjen keq që don si thosh emri i parë që u hodh në treg si kandidaturë mundshme, le të themi, për një bashki të mundshme që është Bashkia e Durrësit, është pikërisht nga ata emra që ne jemi mësuar ti shohim politik sot e vite vite me radhë. Ndërkohë partia zyrtare akoma. Partia Demokratike. Partia Demokratike të Pastër, që nga momenti që dhe unë mund të them se do kandidojnë në Partia Demokratike, që nga momenti që Berisha dha dorëheqjen, ka filluar një proces, le të themi, ristrukturimi, hapje, modernizimi dhe ndryshim. Nuk mund të rivi në zgjedhjet e para të vetat me fytyrë të vjetër. Dhe me probleme të vjetra. Dhe me probleme të vjetra. Faleminderit. Dhe pikërisht dhe Partia Demokratike duhet vi në këto zgjedhje që janë zgjedhjet e para, le të themi, pas 2013. Duhet vi re. Duhet vi re. Prova e parë. Dhe jam shumë dakord me Nebilin që thotë që Partia Demokratike duhet të përfaqësohet në të gjitha bashkitë e vendit. Fiton nuk fiton është punë tjetër, por duhet të përfaqësohet sepse është gara vetë e parë. Duhet të provoj veten dhe boll është treguar si papagjyshi viti 3 duke dhënë dorata për partitë demokratike për të fituar nga Partia Demokratike. Vetëm kanë marrë gjithkohë. Hiqën pushtetin e Partisë Demokratike Latve. E keq që janë latë të Partisë Demokratike. Po ka për emrin e Partisë Demokratike. Politikat për të falur gjithë më fal. Jo. Politikat e jem në një ligjë. Politikat për të falur njerëzve gjithë kot së koti. Papa, unë të thash, ishin pak të justifikuar për shkak se po të ikte RSI-ja deri në mbrëmje dhe i bindte pushtetin. Ka të justifikuar në mënyrë pragmatike. Ideologjikisht dhe politikisht nuk justifikon. Por pragmatikisht justifikon. Tani nuk ka asnjë detyrim. S'ka jë në opozitje. Secili të hakun. Secili të hakun, unë jam këtu. Hajde, do të futet dhe vetë, ta provoj. Ta shikoj njerë futet vetë. Po këta duan të vëhun kandidatin tim, të futen të bëj Partia Demokratike fushatën. Partia që ka gaz, demokratët bëjnë fushatën dhe votojnë. Nuk shkon kjo punë. Pastaj kur vjen puna, po si çta ky? Kam përshtypjen që kandidatët nuk zgjidhen në Facebook, domethënë është një moment që me media sociale dhe është serioze për shkak se sa ska shpërndarje akoma. Ka një problem atje, unë nuk e kisha lexuar atë faturën. Po, atje mos ka qenë shaka e zotit me ty, besoj që normalja të edhe... Në një është serios, për rralë shakat se në ty. Edhe për në Facebook, edhe në kurtia thua, edhe zotit me ty do e kështë në pasit, edhe se do dhënë dhe kjo, do ishte urur me bashën, me tjerë, do kështë e furë. Besoj se ka rënë. Serioze, do ishte i takimi me kryetarin e Partisë Demokratike, rënja dakord dhe dalja bashkërisht për të lajmëruar. Zyrtarisht, tani po të rrim tu diskutojmë Facebook-a sikur shkon kjo punë. Unë nuk e shoh si serioze. Unë nuk e shoh dhe nuk e besoj. Do të shkojë që Partia Demokratike. Logjika don që partitë opozitës. Do të fokusohemi tek zgjedhjet lokale, është gatshme për Partisë Durrësi. Domethënë politika të hyjë në zgjedhje me këtë kot që ka? Ky është problemi. Problemi më i madh që ka sot atje, nuk besoj nuk hyn dot. Nuk hyn dot. Se ne kemi pasur 300 atje ligji është përcaktuar thotë zgjedhjet në 300 kaqin si vendore shkruhet në kokë të ligjit tani e para ndryshime besoj se janë 61 bashki duhet ndryshuar ligji për 61 bashki janë prishur qarqet domethënë është marrë një qarku i ka kaluar tjetri se ka lëvizur harta elektorale se ka a jemi në rregull me afatin sepse janë 6 muaj ka një problem tani me kushtetut ti nuk ndonjë të kushtet në ligjin në kodin zgjedhor 6 muaj para zgjedhjeve. Por edhe me këtë ligj ti nuk vëllot të zgjedhin. Ka një handikap shumë të madh. Që çuditërisht politika nuk po e jep pas opozitës. Jemi mësuar ne ti ndryshon në 24 orë të fundit. Por ka një problem. O do dështojnë zgjedhjet, po u futen me këtë ligj.
Por po e ndryshove, ke vetëm një rrugë, të shtyrë zgjedhjen shtatore. Që është i vetmi, ai sa mendoj unë edhe se e kam llogaritur, është i vetmi kompromis që mund të bëhet. Po shtyrja e zgjedhjeve shtatore dhe në këtë periudhë ndryshimi i ligjit, domethënë deri ca ti vit 6 bujori, pa ndryshim në kushtetut. Tashmë kemi këta, një datë të dekretuar nga presidenti. Po mund të ashtë presidenti, më lidhën forcat politike, i thua për këtë arsye nuk bëjmë zgjedhje dhe shty nuk ka ndonjë problemi, po flasim gjithmonë për marrëveshje, jo për luftë. Domethënë nëse ti me këtë kohë zgjedhur, nuk mund të zgjedhë. Nuk ka komuna më, si do e bësh? Thotë bashkitë kanë të tjetë tjetër ligj komuna, po të marr Tiranën. Ka pas 11 njësi bashkiake 20, si ka më? Ligji parashikon këto njësi bashkiake, duhet hequr nga ligji, duhet preshur ligji. Do më thënë, shiko që të ndodhë. Ose qarqet për thash, harta zgjedhore ka preshur shumë, nuk ka më komuna, është përcaktuar. Në komuna bëhen kështu, në bashki bëhen kështu, se teritoret, sa antar qarku do ketë sa antar këshilli bashkiak do ketë njëra sa tjetra. Janë thënë kështu, pa do duhen përcaktuar me ligj, duhet përndryshimin kod zgjedhor. Po ndoshta mund ndërhin edhe kushtetut. Ndërhin do, kushtetut mund ndërhin. Ka diçka. Është më, pse do kushtet do ta ndryshosh pikërisht këtë afatin. Afatin po, jo po të bëhet të kthehet problem të zgjedhjes parlamentare, po nuk lëviz, ajo është afat gjatë, nuk është bërë kushtetut ashtu. Kompromisi është vetëm shtyrja e zgjedhjeve për mua. Se ti po e bëre ndryshojmë kushtetut, a kesh do prap kur të bin zgjedhjet parlamentare do blesh shpat të ndryshosh kushtetutën, se kushtetut pa çamure, të merresh të futesh çdo 6 muaj atë. Bëhet ligji dhe zgjidhja më e mirë është kjo. S'kemi kohë po e shtym zgjedhjen. Edhe bëhet. Nuk e di s'u bën pasi e bën në a ka mundësi të bëjë rasti të shtyp shtator zgjedhjet më nuk e bëjnë dot me kodin me kodin këta ata e marrin si referencë ligjore. Nuk e bëjnë dot. Duke thënë kaq njësi, siç ka numri 378 konverto. Nuk e bëjnë, duhet shkruar është në 61 dhe pasi duhet shkruar në ligj, ligji do edhe për qindë edhe këshilltarët janë për qindën në bazë numrit të votuesve, nuk është puna se një njësi. Jo, më kanë bërë ta një qindë një mithun kaq me 200, po s'ka pasur bashkim me kaq shumë. Është në është në bazë për qindë dhe e konvertojnë. Kanë për t'ia gjetur zgjidhjen ilaçit. Faktimi valla. Ti je sigurt që kanë për t'ia gjetur ilaçin dhe nuk kanë për të shtyrë zgjedhjet asnjëra pal, sepse do hyjmë se ata zgjidhin të punën. Do ju sjell probleme. Kanë gërçë. Ligji do sjellë probleme në marrëveshjen e zgjedhjeve. Duhet përcaktuar çdo gjë me do sjellë probleme në pas zgjedhje, si do bëhen qarqet, si do bëhen këshillat bashkiake. Duhen përcaktuar sa nuk janë lojra këto. Mendoj ta kot se kanë zier kodi, është bërë nami për kodin e Shqipërisë. Është bërë luftë e madhe, ka ardhur bashkimi evropian, bën prap. Dhe duhet të bën prap. Edhe ky ligj prap duhet të bën në bashkimin e fortë të bashkive, sepse prap do fillojnë hilet, siç e kanë thënë. Prandaj mendoj që janë vonë, duhet bëjnë ndryshimin se s'bën. Sepse ata bëjnë masa e shtinë, kthejnë prap, edhe me nuk kanë se do bëjnë, do i ndrin kushtetut apo do shtin zgjedhje. Nëse ka që ta bëjnë që në zgjedhje të hinë me një ligj shumë të saktë, që mos lejo asnjë duhet të jetë interesuar veçanërisht për të opozitën. Ajo që është rrezikuar nga abuzimi me zgjedhje, çu ka ndodhur gjithmonë në Shqipëri. Ka qenë në mënyrë të veçantë. Kemi një fenomen tjetër që është ngritur, e kanë ngritur Partia Demokratike, blerja e votave. Si do ta zgjidhin? E kanë problem shumë të madh. Por janë kod penal, nëse u kape duke bler vota, duke atje 10 vjet burg, siç e bën për atë. Dhe nuk e bler më njëri. Nuk vetë, edhe ai që tenton edhe ai që dënoi të dy palët. Edhe ai që merr lekët për votën edhe ai që jep. Edhe shikohet çfarë bëhet. Pse për dritat e bën kë 10 vjet, edhe për ato të tjera. E se bën për atë, për vota është te vota fillon. Bëj një kod rref penal pushtetin. Me të e ka probleme, do filloj blerje votës. Siç tha, apo flasi për dekriminalizimin. Krimi do jeli pa atë që prapë të vazhdoj. Që të vazhdoj. Pra me ligji duhet të jetë jashtëzakonisht i fortë. Dhe Partia Demokratike, opozita dhe njerëzit normal në këtë vend, ata që bëjnë po duhet të këmbgunin shumë në një ligj të përsosur, do të thotë, mos po të saktë, shumë të saktë për këto zgjedhje lokale. Ligji do të na japi mundësinë që të planifikohet siç tham në ligj, unë mendoj që dhe besoj dhe të planifikohet edhe të ketë dhe masa për dekriminalizimin. Të ndalohen me ligj, ata, se po ja le me dëshirë, po adje, do kalojnë, do ketë, prap do kemi një problem kriminalizimin e pushtetit lokal, e do vazhdojnë me gjithë atje. Pra ndaj ligji që do mëzdoshëm, jo vetëm për si teknikë për zgjedhjen, po edhe si politikë për të implementuar këto reforma, së mos të dekriminalizimit që po komunim edhe po bëhet nami, ka ardhur bota, gjitha investim politik, financiar, njerëzor, gjitha kosto, mungesa në parlament e opozitë, kosto e madhe, politike edhe në gjitha tjera. Kështu që të kemi një produkt pozitiv, të paktën për ata që e nisin të punë, duhet të këmbgunin që të kemi një ligj shumë të mirë. E dim ne që ky ligj është kontestuar dhe nga OSB-ja. Duhet ndryshuar, duhet bërë pavarësisht asaj bëj. Ka pas probleme edhe ligji vjetër. Dhe Shallaku? Sigurisht që problemet e kodit zgjedhor janë prezente jo vetëm për ndryshimin e hartën e re elektorale me të cilën është miratuar,
Por ato problemet tjera që janë lënë gjysma ke në dëshkurën me kodën zgjedhor që nga mbikëqyrja, monitorimi, ndëshkimet ligjore, penalitetet qoftë për median, qoftë për blerjen e votave. Pra ka disa bëshle që ka disa vakume të cilat nuk plotësohen në lirën evazive, më tepër në bazë të interpretimit që bëjnë mbikëqyrësit e procesit sesa përcaktimet konkrete dhe korrekte të ligjit. Është punuar më tepër pothuajse se më çdo gjë mbi kodin zgjedhor me asistencë ndërkombëtarësh, me ekspertë të partive politike dhe gjithmonë ajo kryesisht partitë që kanë pasur majorancën kanë lënë nga i shtek hapur nga herë për dalë vetë ndoshta te kodi zgjedhor dhe e kanë bërë këtë gjë, megjithëse kjo kod duhet të mbyllet. Unë mendoj që majoranca ka propozuar tashmë tre emra për të plotësuar Komisionin Qendror Zgjedhor. Plotësuar ende dhe KQZ. Plotësuar janë, besoj është brenda javës, ata do të kalojnë mos ditën e ende që kanë parlament do të. Është çështje teknike dhe sot i kushtoi opozitën. Dhe njëri ka bërë shkelje ligjore se është rrejtur, është rrejtur, kurse tjetri ka mbështruar parlamentin. Zoti, pra ka qenë me 300. Jo, është rrejtur, kurse ky tjetri, zoti Ristali nxori një letër që ky në një konkurim tjetër për gjykatë të lartë atje, kishte çuar një, kishte është si rasti i zotit Muho, pra fshehje e një fakti i cili duhet të bëri ditur. Dalim prapë tek kriminalizimi, dalim prapë tek. Sigurisht, ajo duhet filtruar dhe Partia Demokratike do të jetë një mbikëqyrëse. Ja, ku ngjan sot. Prezente dhe e vazhdueshme kësaj. Por në do të rriqet ta emër do vjet një emër tjetër dhe besoj KQZ-ja, pra do plotësohet shpejt dhe këtu duhet një interpretim ligjor, duhet një ekspert ligjor për ta parë mënyrën se si do ka përcehet ky handicap se është shumë nëse do futen edhe një herë. Ta ribëjmë edhe një herë kodin zgjedhor, ti qajmë zgjedhjet vendore për këtë vit, si dihet se kur bëjnë që të binë palët në Shqipëri, palët politike, palët se sa bien dakord për kanë shqiptar kemi qenë prezant këto 25 vjet e dim që bien dakord e duan një vit të nxehen një gjysmë viti të ftohen pas dy vitesh bien dakord kjo do marr kohë të cilën kosto nuk e kanë ata po e kanë qytetarët dhe besoj se nuk edhe ndërkombëtarët nuk janë dakord tashmë jemi në mbikëqyrëse kemi një status tjetër në raport me Brukselin dhe nuk mund të bëjmë fortnaze në çdo sektor pra duhet disa detyrime që ne i kemi nga qeverisja evropiane ti zbatojmë i kemi pranuar ka një memorandum për këtë gjë dhe duhet shkuar drejt rënjes dakord për çdo detaj që ka përsehen në mos prodhohen kriza të reja. Kjo do ta fusë një krizë të re politikën, pra PD-n dhe PS-n. Këto janë aktorët kryesorë të parlamentit dhe a mund të modifikohen akte pastaj normative apo ndërhy preket kushtetutës siç thanë Emili, është afati që nuk i mundson. Mund të ndodhi më keq, pasi mund të futet dhe të bllokohet procesi në zgjedhje. Mund të mungesa e ligjit. Mund të bllokohet konstituim, procesi. Do të bëhet edhe procesi në zgjedhje. Palët duhet të gjejë një mekanizëm ligjor. Duhet të gjejë një mekanizëm ligjor dhe kushtetues që ta kapërcejnë hallkë, të bien dakord të ta kapërcejnë, të gjejë një mekanizëm ligjor që tu mundësoj, bërën sa më normale të procesit zgjedhor, por e vetëm e gjë që nuk ka përcehet në këtë proces, është elementet problematik kriminal të korruptuar, të cilët nuk do pushojnë së luftuari dhe së të përpjekuri për të pasur prezencën e tyre në garë elektorale. Në këtë, kjo është beteje për dosë dekriminalizimi. Sigurisht, PS-ja dhe aleatët të saj, qeveria nuk do të thonë jo, pavarësisht shijes që u lë kjo luftë, dhe nëse do lihet qoftë edhe një shteg i vetëm, do tolerohet edhe një gjysmë mundësie e cilës do palë, atëherë jemi në një terren të njëjtë me përpara marrëveshjes, dhe pastaj edhe nëse, se që ka ndodhur, në 2013-ën, akuza kryesore e Partisë Demokratike dhe aleatët të saj ka qenë blerja e votave. Në zgjedhjet e pjesëve bashkinë e Korçës, pas largimit të ish-kryetarit u faktua, u provua blerja e votës, dhe çdo thotë, ky krim elektoral është krimi i parë i cili e bën të varur të zgjedhurin nga ata që e kanë paguar. Që këtu kemi filluar me kriminalizim dhe jo dekriminalizim. Është një ndër të parët që amnistua dhe dhe jo vetëm kaq, por dhe në zgjedhjet e vitit 2013 në ngjarjen e Laçit ku perceptoi në gjare tragjike me vrasje, njërit prej të dëmtuar, personë që vdiqë më zgaboj, janë gjetur 20.000 euro në gjep, në qendrën e votimit. Nuk besoj se ka pas një emergjens përshkuar në qendrën e votimit me 60 milion lek në vete, por dyshimet
të akuzës flasim, edhe ka pasur 3-4 rastet e tjera të arrestuar të personave, pjesë e ekipeve zgjedhore të partive politike, kryesisht të majta, të cilët ka qenë me para në xhep në komision të votimit, për të shkuar dhe për bler vota në mënyrë të pandërprerë gjatë ditës. Kjo është pjesë, si thush, është një nga paragrafet e rëndësishëm të kriminalizimit. Nëse një mbikëqyrje e tillë me një politikë të ashpër penale do të jetë pranë këtij procesi, atëherë ne kemi shpresë se mund të mos përsëriten zgjedhjet e 2013-s për nga mënyra se si paraja e pistë ka qenë brenda tyre. Udhë Hoti, për ta mbyllur këtë. Nuk besoj se ligji do jetë problem ose pengesë për zhvillimin e zgjedhjeve në datën që e ka caktuar presidenti. Për një arsye, pavarësisht se numri i bashkive dhe të komunave me ligjin e vjetër, ose me ligjin aktual zgjedhor, ndryshon nga numri i bashkive që ka kuadri ligjor për ndarjen territoriale. Sepse ka një gjë, njësia e cila administron zgjedhjet është komisioni zgjedhor i zonës. Gjithçka përfundon në komisionin zgjedhor zonal. Dhe komisioni zgjedhor zonal është i shtrirë në kufijtë e një njësie vendore, kështu siç janë njësitë vendore sot. Pra Bashkia e Durrësit ka një komision zgjedhor zonal, komuna e Rrëshbullit ka një, komuna e Gjepalit ka një e kështu me radhë. Harta e re territoriale nuk ka bërë ndarjen e bashkive dhe të komunave, thjesht i ka bashkuar njëra me tjetrën. Nuk ka ndryshuar kufijtë. Ka ndryshuar? Jo. Po ka ndryshuar Tiranën, ka hequr mini bashkinë. Ka ndryshuar, po Tirana s'ka ndryshuar. Po jo, po përcakton ligjin, duhet të heqësh nga ligji këtë. Po Tirana s'ka KZZ. Ora duhet ta heqësh. Në këtë këndvështrim ligji nga ana teknike. Nga ana teknike sjell probleme të vëlla. Sjell probleme të vëlla, nuk e bën dot. Nga ana teknike kam përshtypjen që ligji nuk do jetë pengesë, pavarësisht se do ketë ka mangësi. Ka mangësi se përcakton gjëra tjera që faktikisht nuk janë realitet, por nuk ka për të qenë pengesë. Fakti që Partia Demokratike, pavarësisht se nga Brukseli, e pranoi që do të merrte pjesë në zgjedhje, por nuk tha këtë apo atë mangësi, këtë apo këtë arsye. Do të thotë që nga ana tjetër fakti që Partia Socialiste do të marr pjesë në zgjedhje me këtë KQZ në këtë formatim që është, do të thotë që partitë politike kanë arritë marrëveshje dhe zgjedhjet do mahen në datën. Nuk e ndryshon dot, ligji përcakton këtë KQZ deri në zgjedhje fundit parlamentar. Nuk e ndryshon dot, mandati është ligjor. Është ligjor, nuk e bën se do ta bëjë atë punë, bën se nuk e lejon ligji. Ka një problemi, kam përshtypjen që ka një lloj vullneti që ka probleme të mëdha, dgjote, nuk është problemi se u bën zgjedhjet votuar. Do ketë probleme gjatë administrimit, do ketë probleme gjatë administrimit. Kufijtë e qarqeve nuk kanë ndryshuar. Puna kufirit, si nuk ka ndryshuar. Do ketë hapësira boshe në liq. Ka shumë hapësira, ka hapësira. Unë të them, kam folur me specialistë të kësaj dhe gjinë me qindra hapësira. Do të thotë një ligj që është përcaktuar për tjetër strukturë të me dy nivele të pushtetit, me tre nivele të pushtetit. Komuna, bashki, qarqe, vazhdon. Ka ndryshuar ti thua, ka ndryshuar, ka marr përmeti nga TPL-na, ka si duhet zgjidhësh. Problemi është që nuk mund parashikosh një ligj në ligj. Mos funksionimin e diçkaje, jo, në ligj, në kodin zgjedhor. Po jo se nuk bën dot. Nuk mund të shkrish dot një komunë e cila shkrihet me datë 21 qershor. Sepse po mbajt zgjedhjet, komunat janë këto që janë. Do t'jap një shembull. Dhe nuk mund ta shkrish dot. Ka një komunë që un kam origjinën 10 ve. Komuna e Imarës. Është marr një nga Saranda dhe dy nga Vlora. Çka ka ndodhur? Jesh marr një lagje qytetit Sarandës, se i ka vajtur mendaren. Nuk e ka pas kur Sarandat lagje. E ka pas gjithmonë. Asnjëherë s'e ka pas. Asnjëherë s'e ka pas. Jo, ligjërisht s'e ka pas asnjëherë. Thelbi është që zgjedhjet nisin me probleme. Ky lagje s'ka pas. Një lagje në fund të Sarandës që ka qenë gjithmonë. Lagje atje është lagje me 5000 banorë, s'është pak. Është gjithë atje lagja Babare Xhepi, quhet dhe ta njerëz. Ata thonë që jemi në Sarandë. Jan pjesë e bashkisë Sarandës, nuk kanë lidhje, janë nga Laboria Tatu. Çi territor ka qenë tokën e Vicës, është tjetër punë. Si tokë. Këta banor janë të regjistruar në bashkinë e Sarandës, do të votojnë për Himarën, si do zgjidhet kjo punë? Mas gjithë ti. Tani ky që banon në territor do vetë votojë për Sarandën, por rrugën nuk ja bën dot ai Sarandës, se ky është territori i Himarës. Ne kanë shkëput lagje nga porti i Kripës që juhet i peshkimit e këtej, një lagje tër për interes atyre çka kanë bërë, ja kanë dhënë Himarën. Pra tani këta njerëz si do votojnë? Janë të regjistruar në bashkinë, do ku do votojnë? Në bashkitë i marë zapati. Zjedhë janë të kontestuar e panisur, pra kanë probleme që në nisin. Pra ndaj them që ligjit do sqaroj shumë probleme që
do vetë s'do bëjnë zgjedhje, do përplasen për gjëra teknike që s'do asa i komisioni s'do të di si të zgjidhë. As komisioni qendror, se ka handikape të paparaligjore. Ishte domosdoshme që bashkë me ndarjen territoriale të bëhet edhe kod i ri. Tjetër, ta se bën se duan ta bëjnë bashkë me opozitën ka sa rregulla që ua detyron bashkimi evropian kushte atje. Dhe kjo që po futen po i futen ndetit me këmbë këto zgjedhje. Do sjellni probleme të jashtëzakonshme. Kush ka marr, kush është ekspert i ka qenë zgjedhje, që e di që sillte edhe ligji par probleme. Shumë herë nuk i jepin dëm, i çonin në gjykat të apelit ose në gjykat kushtetuese. Probleme shumë të imta që vetëm se i kishte harruar ligj vendi. Apo s'kishte arsyet. Ky kod zgjedhor është i kontestuar në 3 palë zgjedhje rresht. Ne kanë thënë ndrojnë edhe në zgjedhjet e fundit parlamentare. Rekomandimi ose pres ishte merruni me kodin zgjedhor. Pra, edhe kjo kishte problem. Mendo tani me gjithë të ndryshim se sa probleme kanë. Kanë bërë ndryshime. Kanë rënë dakord dhe kanë bërë ndryshime, por këto zgjedhje nisin me probleme sipas kohës. Nisin, kanë ndryshuar gjithë ato. Zgjedhjet nisin me probleme. Këto kompozimet e zonave për ndërtimet e demokratëve kanë qenë konkrete me bashki, me zona, me qytete, me lagje si çdo të veçika. Pra, janë probleme të cilat më tepër do trashën sa do hollohen. Koha në dispozicion për t'i korektuar, për t'i korrigjuar në mënyrë ligjore nuk është e mjaftueshme. Nëpërmjet një marrëveshje, nëpërmjet një dakordësie politike, mund të shkohet drejt një drafti, drejt një pakete ligjore e cila të shërbej për ta bërë procesin sa më korrekt dhe për të qartësuar çdo ngërç të drejtanishëm. Nëse hedhi pritjet dhe ngërçet dhe këto zëngat politike nuk do të rrisin temperaturën e komunikimit, atëherë zgjedhjet të raportit do filloj të shkruhet negativisht pa nisur zgjedhjet akoma. Kalojmë tek çështja e fundit të misionit sotëm, prognoza për zgjedhjet tashme lokale. Ju zoti shikoj po. Do janë zgjedhje të vështira për shkak të situatës së vështirë politike dhe të kontestimit që në fillim të ardhës zgjedhore, Partia Demokratike ka kontestuar vetëm Partia Demokratike, po edhe aktorë të shoqërisë civile, të medjave, si një hartë elektorale, si një hartë politike, e ndërtuar nga majoranca për të fituar zgjedhjet. Supozojmë se ta pranojnë këto. Shiko, ka një problem. Ky është një kontestim i parë dhe hynë, fillojnë me dyshim, paktën me dyshim, jo po them me. Unë nuk mendoj që është ai problemi, nuk mendoj që kjo ndarja pasvetë do vendos në balancën e zgjedhjeve, do kush do i fitojë. Mendoj që shanset i ka opozita për shumë arsye, por arsyeja kryesore është ke qeverisja. Do me i japin kundërshtarët, vetë. Ne folëm dhe për dekriminalizimin, që është çështja, dhe ram pak te ajo që duhet të bëj. Opozita ka vetëm një detyrim në kuptimin e saj. Ose do t'i fitoj zgjedhjet ajo forcë, mos më me opozitë, ajo forcë që do të bëjë njerëzit më të mirë. Do me zgjedhjet lokale kanë specifik të veçantë. Njeriu drejtuesi sidomos ai kryetari i bashkisë që do të vendosë kandidati për kryetarin e bashkisë është vendimtar në zgjedhje. Në të gjitha zgjedhjet, jo në të gjitha zgjedhjet, nëse në zgjedhje përgjithshme votohet partia dhe votat ndërmjet kandidatëve parë realizojnë, në zgjedhjet lokale është vënë re që kandidat të ndryshëm kanë marrë 2-3 mijë, 5 mijë vota nganjëherë më shumë se partia, ose më pak se partia ku kanë qenë të këtij. Po thonë domon rastin e Elbasanit në zgjedhje. Partia Demokratike fitoi këshillin bashkiak dhe humbi kryetarin, nuk kanë ndodhur. E humbi për atë që thashë e mori nga kundërshtar politik. Prandaj do të jenë shumë të rëndësishëm kandidatët. Opozita i ka të gjitha mundësitë që të bëjë një fushat të jashtëzakonshme. Për shkak të thashë të gabimeve në qeverisje që po bën majorancë. Vëritje çmime, energjinë, barfuria, apo sapin e mosmajtje e premtimeve, shëndetësia, domethënë mund të thotë çfarë të dojë. Domethënë ja kanë dhënë shkaku, ata nuk kanë mbajtur asnjë premtim nga ato që dhanë. Dhe është një konsum i jashtëzakonshëm, nuk besoj se ka pas qeveri shqiptare pas 90-s. Që të jetë konsumuar më shumë në pushtet se sa kjo qeveri që është tani. Dhe shpeshherë pa arsye logjike, do pa një logjik. Domethënë premtoi, po themi, ulirin e çmimit të drita e rriti. Premtoi ulirin e taksave, i ngriti. Premtoi shëndetin falas, e që e ka quar katastrofë. Premtoi legalizimet falas, prap çmimet më të larta. Domethënë gjithçka që tha atje. Edhe për shkak të krizës që ka krijuar, nuk po shohim asnjë investim publik. Shikoni, nuk mbahet gjova e ditë ngjelen dhe të them atje, nuk rritet GDP-ja, nuk rritet ekonomia duke mbjellë pemë. Ta po mbjellin pemë vetëm në rrugë, unë s'kam parë ndonjë. Unë se në zonat e caktuara, përgjithsisht partia e UE ka frikë rrugë të Shqipërisë.
për punët e mia dhe për shkak se jam mirë, unë shkoj vazhdimisht atje dhe kam vënë edhe përgjithsesi ka pas probleme PD-ja, edhe historike. PS-ja munduat ta mbaj me dhunë ose ta mbaj si bastion të saj jugun për gjë që nuk është e vërtetë. Nuk po rezulton në këtë zgjedhje. Situata ekonomike, po dhe abuzime pushtetin, që kjo qeveri ka bërë në gjitha mënyrat, shteti policor, edhe shumë gjëra të tjera, në? Atje i kanë krijuar një situatë shumë favorshme Partisë Demokratike. Do të ketë shumë surpriza të mëdha në shumë rrethe që janë quajtur bastion të njërës apo tjetrës së parë. Mendoj dhe dua të qëndroj te kjo që njerëzit që Partia Demokratike duhet zgjedhë, sidomos qytetet e mëdha, me rëndësi të madhe ekonomike. Dhe me Tiranën se bashkëpunim. Tiranë, unë Tiranë nëse nuk e di atje, nëse do jetë Zoti Bashë është opozitive, do e fiton, mund ta nxjerrë një mandat. Nuk e di këtë si do vazhdojnë, se po flasim, tani ne po flasim, unë po them një gjithë, që janë përcaktu se janë kandidaturat. Emrat. Janë emrat e njerëzve. Se çfarë figura ti do bësh? Nuk është vetëm sa është Durrësi shumë e rëndësishme, është Elbasani, çdo gjë shumë është, Korça shumë e rëndësishme. Të 61-ta janë rëndësishme. Ja, shumë rëndësishme dhe për kompetenca apo ato që marrin. Po thjesht një tretë e parlamentit. Ka një mundësi, për shkaqe historike, po dhe për aktuale dhe për gjitha Partia Demokratike ka mundësi të bëjë zgjedhje më të mirë. Është dhe kostu atë qenit të pushtet, edhe qeverisja e jashtëzakonisht keqe e të majtës, në dhe, i jep të gjitha mundësit që ajo t'i fitoj të zgjedhje, për mua. Frika nga ndarja elektorale, po edhe nga abuzime të tjera, nuk duhet ta uli optimizmin, ose atë që këta duhet futen për fitore në zgjedhje. Por duhet këmur dhe njerë, nëse këta gabojnë sërisht dhe nuk zgjerin njerëzit më të mirë të tyre që i kanë besoj, do të jenë vetë fajtorë ose do t'i humbasin vetë zgjedhjet, nuk do t'i fitoj kundërshtarin. Në Sallaku? Partia Demokratike i humbi zgjedhjet e 2013-s, por arriti një fitore e cila nuk ishte mbritur ende në Shqipëri. Në raportin e ndërkombëtarëve, standardet e zgjedhjeve ishin më të mirat e çdo zgjedhjeve të bëra në Shqipëri. Pra, la një lloj testamenti se si bëhen zgjedhjet e mira. Kjo është shumë rëndësishme. Këto parregullsi, këto probleme të kohë dhe këto gjëra që ne përmendëm, janë pikërisht këto shkallë në të cilat nuk mund vesh dot këmbët sot për zgjedhjet që janë më së një qershor. Pra, PD-ja edhe infrastrukturën, edhe menaxhimin e procesit, edhe pra filluan të mbaruar zgjedhjet, edhe me pranuar shmërinë e rezultateve në një kohë të parashikimit për herët e tjera. Pra, gjithë procesi vajti me një standard pothuajse të vendeve të Bashkimit Evropian. Ky është një fitore të cilën ne na mungonte në çdo lloj vlerësimi ndërkombëtar që i pasur për zgjedhjet. Kjo është hetësore edhe për zgjedhjet aktuale. Nuk duhet bëjmë mbrapsht. Nuk duhet bëjmë hap pas në standardin e zgjedhjeve. Dhe një nga hapat pas është edhe element, njerëz do zgjedh. Unë gjykoj që nga çfarë perceptoj, që Partia Demokratike do të ketë një rezultat shumë më të mirë se sa në zgjedhjet e 2013-s. Kjo për disa arsye. Ndryshimet në kampin opozitar kanë qenë cilësore në mënyrën si është zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike, në mënyrën e bërjes së opozitës e cila ka qenë më tepër institucionale. Ka fituar disa betejë në gjykatën kushtetuese, duke dëshmuar që është në respekt të ligjit dhe të institucioneve, është thelësore për një demokraci funksionale. Në këtë drejtim ajo e ka përmirësuar imazhin e saj, ka ndërkombëtarizuar një nga çështjet më thelësore të këtyre 25 viteve. Pra një rezolut në Parlamentin Evropian që pastaj u konkretizua me marrëveshje për dekriminalizimin, larg krimin nga politika. Kjo është ajo që ka lodhur më shumë se çdo gjë në Shqipëri. Më shumë se çdo gjë që ne themi ndryshe sot në mirëqenien dhe në përditshmërinë tonë. Kësaj mundësie pozitive të Partisë Demokratike shtohen edhe tush firot e majorancës dhe qeverisë së aktuale. Raporti i që majoranca ka me premtimet e bëra është negativ. Bilanci i saj, qoftë në çmimin e energjisë, me rritjen e barrës fiskale, të taksave, pra kemi edhe në 2015-ën kanë hyrë në fuqi shumë rritje taksash janë të tjera, rekomandimet FMN-s që për qeverinë nga marrëveshjet që ajo ka me të janë detyruese, janë rreth 10 taksa që dorërisht shikohen për të rritur dhe ne jemi në vend me barrë fiskale më të lartë pothuajse në Europë. Gjithë shtrëngesa e majorancës për të thënë që jemi duke bërë reforma, del një llogaritëm thjesht. Shqiptarët janë më të varfër këtë vit, edhe vitin 2013 e mbyllën më të varfër, edhe ndërsa 2014 e mbyllën prapë më të varfër se më parë.
çfarë thotë që në xhepat e tyre ka më pak para. Po këto një thënie e George Bush në mandatin e tij të parë në fushat elektorale, kur tha amerikanëve, amerikanëve, unë do të luftoj dhe do të punoj që në ju keni ëndra, tha. Unë do të luftoj dhe punoj që në xhepat tuaj të ketë më shumë para se më parat që keni në xhep, ju realizoni ëndrat që keni. Ndërsa me parat e mungura, se cila nga ëndrat e shqiptarëve, të familjarëve, hallet, të lashtet e tyre, janë tërësisht të paralizueshme. Një raport i kompanie prestigjioze në botë, Heritage Foundation, theksonte që ne kemi bërë hapa pas në lirinë ekonomike, në taksimi. Për shkak të pra kemi taksat më larta në rajon. A 10% në 15% në një rritje dhe 50% e se taksës e 6 më pashme që në kemi dhe kemi rënje të ndjeshme të investimeve të huaja në Shqipëri. Nuk kemi rritje të punësimit. Pra punësime, jo, rritje taksash po. Ngushtim të hapësirës dhe të lirisë ekonomike, rënje të investimeve të huaja, mos pasit ajo një rritje e GDP-së nuk prodhon punësim. Pra të gjitha element indikatorët ekonomik nuk të qojnë ndër një besueshmërie që kjo tendencë, kjo mënyrë qeverisje, kjo, nuk kemi pastaj edhe i premtimin e madhe, zhurmën e madhe, që do heqi monopolet, do i shkrim, do i masakrim, ku janë? Karburantët. Karburantët, e njëjta telenovel për dy dekadash. Pra, nuk ka do një loj ndeshmërie në raport me atë që ka thënë kjo majoranse, do bëj gjëmë në gjitha këto bizneset, monopol, janë ortak, janë dhe klientet e zgjedhur të preferuar të qeverisjes aktuale, ata që kanë qenë më herë. Nuk kanë ndryshim më të madh. Nëse ka ortakri të përbashkët, kish një histori investigimi dhe ne nuk mund të dalim konkret në emra. Por në gjitha këtë, edhe në opozitën që Partia Demokratike ka bërë në raport me problemet ekonomike, me buxhetin dhe me çështjet tjera ekonomike, ka qenë më i qartë sa vetë majoranca. Ekspertiza e saj në ekonomi është shumë e mirë. Kjo ka ndikuar mbasi që problemet të kapen më qartësisht dhe të bëhen më të prekshme për qytetarët, ajo çfarë do ta plotësonte këtë kuadër që Partia Demokratike ta rriste ndjeshëm rezultatin, duke ndërtuar një kontratë të re besim me shqiptarët, janë njerëzit që ajo do të ofrojë atyre, pra kush do të jenë ta ndërmjetës mes ndërmjetës si thosh të dërguar të Partisë Demokratike për të marrë vullnetin e qytetarëve dhe për ta konvertuar ata në pushtet dhe në qeverisje, ndryshe nga ajo çfarë bëhet sot. Kam përshtypjen që një nga elementet kryesorë që do të ndikojë në këtë zgjedhje dhe do të ndikojë në mënyrë të barazëveshme të gjitha forcat politike është ndryshimi i hartës të vendit, pra ndryshimi, le të themi, i ndarjes administrative, sepse zgjerohen njësitë vendore, zgjerohen shumë dhe zgjerohen në numër popullsie, zgjerohen në qendra urbane, pra nuk janë më 5 fshatra bashkë në një komunë, po janë 50 fshatra bashkë në një komunë, zgjerohen në halle, zgjerohen në probleme, zgjerohen në diversitet, dhe kandidati i cili do të hyjë në garë për të qenë kryetari i asaj bashkisë tashmë, që nuk është më vetëm një qytet, siç është bashkia e Durrësit, po është një bashki me një qytet edhe me 30 fshatra derinishëm. Është si vilajet. Dhe kandidati i cili do të jetë kryetari i nesërm, duhet të zgjidhë edhe problemin tim të një rrugë pa asfalt ke dera shtëpisë time, por edhe problemin e atij fshatarit më të fundit të Ishmit, që ndoshta nuk e njeh fare që ekziston apo jo. Dhe forcat politike duhet hynë me një përqasje të re, me një formë të ri programi që ti përqasen ose ti përafrohen një njësie vendore që tashmë është shumë e madhe dhe ka problematika të ndryshme dhe shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Partia Demokratike kam përshtypjen vjen në këtë moment e pa përgatitur për këtë lloj zhvillimi, sepse duke nis pak edhe nga fakti që vetë ndarjen elektorale e pranoi me vonesë dhe vjen e pa përgatitur sepse duhet njohë problematika e secilës bashki tashmë dhe duhet t'i ofrohet programi i zhvillimit i Partisë Demokratike për secilën bashki dhe i duhet ofruar dhe kandidati i cili jo më domosdoshmërisht duhet jetë përfaqësues në rast se marrin bashkinë e Durrësit sot duhet jetë i kandidati i cili përfaqëson Durrësin.
Por nëse do marrim Bashkinë e Durrësit me 21 qershor, e cila është shumë më e madhe se sa Durrësi sot, atëherë duhet të jetë një kandidat i cili do ta përfaqësojë të gjithë Bashkinë e Re të Durrësit për Partinë Demokratike, nëse ajo kërkon të hyjë në garë. Me qëllimin për të fituar. Por jemi në janar, zgjedhjet janë qershor, kam përshtypjen që gjërat do vinë duke u ngraf, sepse opozita këtë punë ka, s'ka punë tjetër, don për zgjedhjet do bëhet gati. Plus po të shtojmë pastaj të bëjmë atë prognozën se si mund të anojë rezultati majtës apo djathtës, kam përshtypjen që shanset janë që rezultati të anojë djathtës. Nëse Partia Demokratike do t'i bëjë zmetin, kur i thot populli, sepse me këtë që po ndodhë, se ne u lodhëm të thonë taksat e larta, po e vërteta është që taksat janë të larta, në shkurt do vi fatura pare energjisë elektrike, e cila është dyfish me lartë, do vi tërmetin në shdo shpi, fjalë më të mirën së të kësha gjithë, do vi dyfish, nga 7.7 lek, është 13.5 lek, është dyfish. Nuk ka dhe një element tjetër, nëse... Nuk ka, njëri me dy pare me në kokë, në këtë lloj situate ku njerëzit përplasin kokën dhe s'din ku të shkojnë, do njerëzit duan zgjidhje. Është i mbetet Partisë Demokratike, i mbetet opozitës, le të themi ta ofroj këtë zgjidhje, po se ofroj dot, pastaj ka dhe një element tjetër po lexoja një analistë bërë nga një ekspert i njohur ndërkombëtar për zgjedhjet në Greqi, një nga shkaqet e fitores sipas radikalit majt ka pasur surprizat. Surprizë, po një nga surprizat, një nga shkaqet që ai ka shfrytëzuar më së miri ishte thoshte ngopja e rinisë nga oligarkia. Të gjithë qytetarët zakonshëm kryesisht tani ishin mësuar të thonin, kjo është pallati filan, siç e kemi mësuar ne. Është një aktualitet që e kemi ne, prandaj po e sjellim domosdoshmë. Prandaj po e sjellim, do sistemi pallati filanit, makina filanit, vila filanit. Dhe këto filanarat janë thjesht politikanë, pra janë ato që ne u themi në ato gjuhën teknikën e thme oligark. Gjithë kjo ngopje 25 vjeçare. Erë një shëmësuar që ka njerës që qështë se kam mësuar të flasin, dhe mësot janë mësuar përmëndim, janë bërë si ikona, Palati Filanit, Vila Filanit, Sarajati Filanit, dhe nuk kanë ndryshuar asgjë. Shpija Filanit, dhe këtë. Kjo loj, stacioni i kësaj loj oligarkie që një farë njërë janë rëmbime të aseteve publike, mësë shumë disë sa gjë tjetër, ishë një nga kriteret që ka ndikuar në regji. Unë e shohë si element dhe si katalizator për ndikuar edhe në zgjedhje në Shqipëri. Një fjeri, tha zoti Hoti një problem që është shumë thelpsor. Partitë politike, ose për themi kandidatët, do t'jen të detyruar të bëjnë programe politike, ekonomike, shoqërore, po thuaj kombëtare. Pra, nuk është më qyteti, po janë një zone madhe dhe përveç kandidatëve, edhe stafet e tyre do tjerë të parë me shumë mëndje. Dhe me thënë, ekonomisë të t'in qirë, dhe se tani ke pëthuaj një të gjazhjetën e teritorit. I bje që t'kesh pëthuaj të praqifosh që i budget, të planifikosh që i program që kur do t'osh një shtetë, edhe kompetenca doritën. Dhe kjo dhe t'iron përveç njerëzve dhe mitë këtë dhe profesionit shumë në mirë. Se mund t'i fitosh zgjedhje, po mund t'u ndryshtosh në ndërë. Pra, se zgjedhje lokale e kanë edhe. Pra, na i duhet jetë edhe njerëz shumë të ndershëm, po edhe mund t'ish më të aftë. Ata, besoj, do e bëjmë përparsin. Do komunikojnë me ndërë, që ta dita zgjedhje problemin e Durrësit dhe të ishmi dhe të pothebi, ose i Tiranës me ndërë. Të ketë edhe një mëndje, pothebi, më të hapur, e kapi problemi shumë mirë. Zoti Shika, Zoti Çollaku, Zoti Hoti, unë ju falenderoj që kisha sot në emisionin e Kavështrën. Faleminderit. Faleminderit ju për ftesën. Të nderuar shikues, ky ishte Kavështrën për sot. Ishim me gazetarët Nebil Shika, Basir Çollaku dhe Naim Hoti. Në qendër të emisionit ishte dekriminalizimi i politikës si dhe zgjedhjet e ardhshme lokale. Bashkë mirëpafshim në emisionin e ardhshëm.